kontemporan më të mirin dhe interpretimin në sken në Sing for Gold The World Choral Cup, pra në Barcelona që është mbajtur për këtë vit. Epikrisht nga ky vend na lajmërohet dirigjenti i korit Siparantum, Memli Kelmendi. Memli, mirëmëngjes, keni mbrit në Kosovë apo jo? Mirëmëngjes, ja, në autobus, sa kemi mbrit tash në Prishtinë. Edhe shfrytëzojmë këto minuta me ndot forat me gëzim me juve. Të faleminderit shumë, Memli, sepse gjitha këto gëzime i keni ndarë çdo herë me emisionin e mëngjesit në Klan Kosova dhe me të vërtetë unë jam shumë e lumtur që jam duke i përcjellur vit pas viti dhe herë pas here këto suksese që po i arrin Siparantum. Me faleminderit shumë, më lejosh në emrin tim të gjithë anëtarëve të korit Siparantum, ju falenderojmë përzemërsisht për mbështetjen tuaj që ka jashtëzakonisht rëndësi të madhe në rrugtimin ton në këtë rrugtim suksesi. Edhe ky sukses në... Lutem. Po, më falë. Tash, përveç që përcjellim ne mediat, gjithashtu keni një përcjellje edhe një vëmendje edhe tek gjithë shqiptarët, gjithandej kudo që ndodhen, qoftë me mbështetje, çfarë do që ju keni nevojë. Faleminderit, e vlerësojmë jashtëzakonisht shumë. I tillë edhe ishte edhe rrugtimi jonë që ishim në Barcelonë, në World Choral Cup, po flasim për një ngjarje jashtëzakonisht e madhe, një ngjarje që pasqyron rrugtimin e sukseset të korit Siparantum përgjatë gjitha këtyre viteve. Edhe njëherë ne dëshmuam si shoqëri se kur jemi të bashku mundemi me pasë një rezultat të jashtëzakonshëm dhe kjo po vërehet. E gjithë kjo po arrihet fal dashurisë për kushtimet dhe sakrificës së gjithë anëtarëve të korit Siparantum, që nuk janë edhe numër i vogël, po flasim për 50 anëtarë të korit që kanë udhëtuar në këtë rrugtim. Ndonë se ne kemi marrë pjesë në kategorinë Adult Choir, ku kanë qenë në 34 shtete pjesës marse, dhe mbi 50 kore që vinë nga gjithë bota. Natyrisht ka qenë një rrugtime sfidues, momente emocionale, momente angthi, mirë po me gjithat dëshmuam që rrugtimi jonë është i pasë, rrugtimi veçanërisht kur flasim mbi ndërtimin e imazhit vendit tonë në arenën ndërkombëtare dhe në përfaqësimin dhe prezantimin e vlerave kulturore në botë. Është interesant që sa ardhë që meni pjesë në për të tila gara, ju gjithmonë ndoheni me një qmime, mos e dy qmime, njësaj ndodhi dhe kësaj radhe. A në kuptohen kjo që me të vërtet duhet jemi a shumë të lumëtur, sepse nuk kemi shumë kore ndoshta në vendin tonë, por një që e kemi ma të miren. Besoj që ndoshta mungon menaxhimi ose ku ta di unë, besoj që Kosova ka potencial shumë, ekzistojnë kore dhe të tjera natyrisht. Për kushtimi ju në që nga fillimi ka qenë programi kontemporan levizja, inkorporimi levizjeve koreografike, dhe të thonë brenda skenës, repertori cilin na e kemi brenda vetës, mendoj që është diçka ndryshe, nuk është ndryshe vetëm për vendin dhe për balkonin, mirë po e cilësojnë që është ndryshe edhe për për shembull kjo është vërejtë edhe në World Choral Cup, prandaj çmimi cilin ne kemi marrë është i vetmi çmim special i cili është ndo për korin Siparantum në mesin në 34 shteteve mbi 50 kore pjesëmarrëse. Edhe me thonë të drejtën, ky çmim më gëzoi edhe më shumë për arsye se është çmim të cilin ne po punojmë tash 8 vite në këtë rrugtim. Unë kam pas kritika të shumë të lidhe me përzgjedhjen e programit dhe mënyrën se si funksionojnë, po flas kritika vendore jo ndërkombëtare. Mirë po kritika dhe pse jeni kritikuar për programin? Po, për shembull në momentin kur është themelu kori Siparantum, unë kam pas kritika në inkorporimin lëvizjeve koreografike, pastaj edhe veprat, jo kjo nuk funksionon, kjo nuk duhet me qenë, mirë po fatmirësisht unë kam besu në vizionin tim artistik dhe në përzgjedhjen artistike dhe me të thonë të drejtën, gjithë kjo ka po si rjedhoja dhe ndoshta dhe pse unë jam edhe antar i këshilleve të ndryshme, për shembull në këshillin e koreve botërore në World Choir Council dhe tashmë së fundi edhe në World Conducting Network, që është një rjet një prej më të mëdhenjve në botë, edhe shumë kontakteve të ndryshme, kjo ka bo që unë më mësu prej këtij rrugtimi dhe natyrisht gjithë ato ide ose gjithë ato përvoja cilat i kom marrë edhe individualisht në aspektin ndërkombëtar, në natyrisht që i kom bartë edhe tek kori me cilën unë po dheqi. Mi më rrë që juve ju veçanër që në gjdo paracitje të tilë, në gjdo gara, apo paracitje ndërkombëtare, ju gjithmonë interpretoni dhe muzikë shqipe. Qëfar keni interpretuar kësaj rade? Natyrisht, të ne mbetët si vizion dhe si mision, është prezentimi vlerave tona kulturore në botë, veprave të kompozitorëve shqiptarë, ndonë se jam pak prej atyne,
Me gjithatë, ne jemi të kujdesshëm që sidomos në arenën ndërkombëtare të bëjmë një përzgjedhje të tillë. Për posa Gorës, unë duhet flasë edhe për një koncert tjetër që është bëjtë me ftesë të interkultur, Midnight Concert, që është një prej koncerteve favorite që është bëjtë në Kalela, një qytet larg rreth 50 km. I gjithë mbrëmja, do të thotë, pothuajse i është dedikuar veprave të kompozitorëve shqiptar, përfshi veprën të kompozitorit Rovi Vomi, pastaj veprën e Regju Mulliqit dhe adaptimet e tjera vokale. Mendoj që kjo është një diçka shumë e bukur, sepse kur muzika jonë prezentohet në arenën ndërkombëtare është diçka e veçantë, është diçka ndryshe prej të tjerave, edhe natyrisht është e vlerë edhe për neve, sepse përfundja ne me këtë mund të prezentohemi në aspektin ndërkombëtar. Mirë, po megjithatë, përpas kësaj duhet të theksoj që tek Gora unë kam pasur veprën pak e zgëndër zgëndër të kompozitorit të shuar Bakia Shori, një vepër e cila drejt për drejt e pasqyron edhe lidh identitetin e tonë shqiptar, rrethonat me cilin kemi kalu si popull, rezistencën shekullore etj. Është një vepër e jashtëzakonshme dhe po vazhdon me u pëlqy edhe në arenën ndërkombëtare, ndonse ne kemi bërë disa modifikime të vogla për mbrenda veprës, natyrisht me lejen e kompozitorit. Edhe vjen mirë që kur flasim për inkorporimin edhe mënyrën e ndërtimit të programit prej veprave të ndryshme, përfshi vepra stilistike të periudhave të ndryshme, kjo i jep një atmosferë të veçantë të frymës së korit dhe po besoj që kjo po vazhdon me u vlerësu, aq më tepër kur vjen me një vend si Kosova që